Ajo që ka bërë shumë të vendosja tash është në, janë në një gjendje hutie, që nuk po dinë me usjel asë me pushtet, asë me qeveri, asë me zgjedhje, asë me fushat. Që ka famë sot në atë video ke një frike madhe, që e kanë marë mas 17 nëntorit. 17 tetorit. Për 14 nëntorit. Për zi kejtë. Para asaj date, vetëndosjen e ka karakterizu një arrogancë e madhe. Ata përveç që nuk kanë bu fushat, përveç që nuk e kanë shfaq, nuk janë dalë në debate, i kanë injoru kundër kandidatë të tjirë, ata nuk kanë bu asë program. Nëse e merë dhe lexon programin e vetëndosjes detajisht, a i shihet që është vetëm një program ideor, i dëshirave. A thu ta bëjmë këta, hajtë po e thonë, po e bëjmë këta. Ta e përshtypjën si kur dikush ka thonë shefat e qesume qëta, po që të vese se lecon kërkush. Dhe më thonë, është një qësi program i vetëvendosjes, edhe që shihet që paka shumë i kanë marrë dhe i det, e kunder kandidatëve. Po i kanë vjedhë. Po okej, onë është përthëm i kanë vjedhë, unë përthëm jë ndiku paka shumë, kuftitë të përhapsira të gjendë. Ky është marshi i sëqëm, i këtë shtetit në përkrajit të Armen Vitisit. Gjysan të Mitrovicës, gjysan që përshkojnë, Armen, muja i Mitrovicës, glau kërëtori këvendë Shëmir, Mefi, ka orë në Akja Abozën, po Shëmir, së më bëse që Mefi në Akja Abozën ka një motora që përshkojnë, rafa poja që përshkojnë, dhëtë një vezë, pa i vezë Mefi motorat, e dhe Akja Abozën, me Armen muja nuk më në vetu vetëvendosën, që kur t'i dhezin këtana, në bëhon për e me Prishtina, ko me bërë që është mobilizimin të re. Për e po atë që kanë gabu shumë, që nuk kanë ofru asë program, nuk e kanë marë seriosisht asë zgjedhjet, asë qytetartë, kanë mëndu që jënë të vetë mjaftu shumë, vetëm emri vetëndosjes ose i Zotit Kurti, kam ju mjaftu mi fitu zgjedhjet, është kërëgjim. Këta kanë dalë sot kështu, i madhe i vogël i vetëndosjes, komplet qeveria edhe kret lisa, për dy arsye. Filim është që vetëndosja e ka shumë frëndësishme me fitu Prishtinën, po e humbi Prishtinën e pret fati i Zajevit. Deshtën apo zeshtën këta, e pret fati i Zajevit. Pasaj, Albini shumë qartë të thëtë në një intervisti me njerë mas zgjedhjeve, nuk jemi ka në listë na, tri figurat, katër figurat cilë marrin vota dhe normal që dalim me këtë rezultat. Sot ka ndasht me dalë, mi u tërgu qytetarëve që pjesë kësaj liste jemi edhe na. Me këtë rast, ata i kanë thonë Armen Vitisë dhe kretë kandidatëve tjerë, ju vota smerni, po prapë duha me dalënë. Edhe kjo është shumë e gabume. Qytetarët e vlerësonë, që shë vlerësonë edhe maherët. Nuk mundësh me mbulu një zbrasi kashtë madhët programit, me daljen e figurave matërënësishme të partisë, edhe njerëzve të cilët janë tashme në pushtet. Sot është ditë pune. Këta i kanë lonë gjitha punt, i kanë braktisë gjitha institucionet për me dalë me bërë fushat. Edhe kjo ka me undëshku, duhet me ditë vetëvendosja.